Fie shkojmë në Kamës me Arian Hoxhën, kandidatin e koalicionit bashkëfitojmë që ka humbur këto zgjedhje, ta dëgjojmë pak. Zërin regjia. Për këtë disponojmë prova video dhe foto. Votimi në grup ka qenë një tjetër problem, problematike e cila ka ndodhur rëndomt kudo. Administrata e denoncuar nga qytetarët në media audiovizive për blerje votash. Kanë qenë po të njëjtat që uzurpuan, kanë qenë po të njëjtë persona që uzurpuan qendrat e votimit. Pra në vend që të ishin në burg, ishin në qendrat tona të votimit. Gjithashtu, individ të pa autorizuar, jashtë Kamzës kanë qenë në oborët e çdo qendre votimi. Pajisjet elektronike u vërtetuan katërcifrisht, një dështim total, pasi pajisja elektronike e identifikimit nuk funksionoi në asnjë qendre votimi, duke kthyer mbrapsht me mira votues. Po ashtu, kërkojmë urgjentisht të sekuestrohen të gjitha pajisjet, servat personal të çdo pajisje në qendrat e votimit. Një hetim i thelluar për pajiset elektronike, të cilat kanë ardhur me zero garanci të patestuar nga secili prej komisioneve. Votimi elektronik me liç konsiderohet rezultat paraprak. Kërkohet krahasimi i matjeve elektronike me fletet fizike të votimit. Ne do të mbrojmë votën, ne jemi në procesin e mbrojtjes votës. Edi Rama ka bërë gjithçka që nuk duhet të bënte për të deformuar një proces zgjedhor që duhet të ishte normal. Gjithashtu një fakt, një provë kristal për shkelje dhe parregullsi në votim është edhe vetë rezultati në Kamës. Rakib Suli ka kandiduar, vetëm ka marrë afro 10.000 vota. Sot me kundërshtat për ball, ai ka marrë 24.000 vota. Rezultati sotëm është një rezultat makine, që të thotë se rezultati është i programuar paraprakisht. Gjithashtu, ndryshimi me 20.000 vota në 2 vite është i pamundur, pasi ju kujtoj se këtu në 2021-in, kur s'kishte votim elektronik, ne Partia Demokratike kemi fituar me afro 10.000 vota para, ndërsa sot del Rakipi me 10.000 vota para, çka është rast unikal në historinë e politikës që kur ka lindur e deri më sot. Por kur vota blihet, kur vota vidhet dhe kur vota manipulohet, çuditrat ndodhin. Këtë rezultat ne patjetër që nuk do ta njohim, sepse është një rezultat i vjedhjeve dhe jo i zgjedhjeve. Dua të falenderoj edhe një herë të gjithë mbështetësit tonë. Sot dhe t'ju garantoj se ne kurrë nuk do ta njohim këtë rezultat. Qytetarët e Kamzës këtë vjedhje nuk do t'ja falin kurrë. Faleminderit.